Jam shpresë plot që ndoshta do kemi një mirëkuptim dhe nga bllokuesit e bulevardit që o të zhvendoset çadra tek lulishtja e piramides ose në një hapësirë tjetër që të paktën trafiku autobuse mos të bllokohet në mëngjes dhe ne të kemi mundësi që për mira qytetarë që sot nuk kapën punën orar ose nuk kapën orën e parë të mësimit, këto të mos kthehen në një problem kronik gjatë gjithë kësaj periudhe.